إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أما بعد. Falëndrimet I takojnë Allahut Azza wa Jall. Vetëm atë e falëndrojmë dhe vetëm prej Tij na falje dhe ndihmë kërkojmë. Kërkojmë mbrojtje nga Allahu nga veprat e këqija tona. Kërkojmë nga Allahu që të na mbron nga çdo e keqe. Nuk ka dyshim se atë të cilin e udhëzon Allahu s'ka kush që e humb. Dhe atë të cilin e humb Allahu nuk ka kush që e udhëzon. Dëshmojmë të gjithë se nuk ka të adhuruar përveç se Allahut Azza wa Jall. Dhe se Muhammedi sallallahu alaihi wasallam është rob dhe I dërguari I Allahut Azza wa Jall. I nderuar xhamat, është kënaqësi të qëndroj këtu pranë jush, që bashkërisht të shqyrtojmë gjërat e fesë së Allahut Azza wa Jall. Për sot po e qajmë një dhimbje bashkarisht, çka mos thonë gjithë për një numër I madh ose shumica prej neve, po edhe pse them gjithë nuk gaboj, e kemi këtë galë dhe këtë dert. Çka është ajo? Ajo është edukimi I fëmijëve tonë. Sepse fëmijët tonë janë në qorë sakace. Ata po I kap dhe I ka kapën një tornado, një furtunë e madhe, sa që edhe ata nuk janë të ditë ka mu orientuan. Ka mu orientuan. Dita ditës respekti familjar po humbë, dashnia familjare po humbë, respekti ndaj Allahut po humbë, respekti ndaj fesë po humbë, e ku tani mas po jetë respekti ndërsjellët, e respekti në shkolla e në klasa mos flasim më. Shtrohet pyetja çka është ndodhur o Zot. Ku të parët e tonë, fëmijëve tonë u mësojshin edukatën. Me qatë edukat shkojshin në shkollë. Mësuesit tonë na mësojshin edukatën, me qatë edukat vishmi në shtëpi. Edhe kështu që ishte një edukatë ndërsjellët, edhe u njifte respekti, edhe u dinte se kush dhe çka është. Hoxha u njifte si hoxhë, mësuesi si mësues, prindi si prind, daja si daj e kështu me radhë. Ndërsa sot, për fat të keq, janë zbe, s'po them janë humbun, po janë zbe bukur të gjëra. O vëllezër, kjo është përgjegjësi dhe emanet për neve. Për ata, jo rastësisht Allahu Azza wa Jall kur I cilësoi robërit e vet në suratul Furqan, në fund suratul Furqan, tha wa ibadur rahmani alladhina yamshuna ala al-ardi hawnan wa idha khatabahumul jahiluna qalu salama. Këto janë 8 lloj njerëz, 8 lloj të edukatave, 8 lloj njerëzsh ka Allahu I tha që këto janë robët e Zotit. Robët e Zotit, e një prej robëve Zotit kush thot walladhina yaquluna rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lilmuttaqina imama. Pra prej këtinve të robëve Zotit kokën dhe ata të cilët thojnë ose bëjnë dua o Zoti jon, na dhuron neve nga gratë e tona dhe pasardhësit e tonë, nga pasardhësit e tonë që ne të jemi të kënaqur me to. Dhe na ban prisa të njerëzve të devotshëm. Pra nga
gratë e tona dhe pasarsëve tonë, por fëmijët e tonë, me bo dua për fëmijët e tonë që Allahu të i mbron ato fëmijë, sepse fëmijët e tonë i kena lënë në mëshirën e rrugës, në fëmijët e tonë i kena lënë në mëshirën e internetit, edhe na kontroll në ato s'kemi fare hiç. Kjo është humbje e madhe, ku na e dim se sa kushton një fëmijë për prindin. Gjërat më të shtrenjta ua kemi lënë gjëra më të lira atje. Pra fëmija është gjë më e shtrenjtë jetën tënde. Ja ke lënë kujna rrugës edhe internetit, çka ai i edukon dhe pe dim se po e shohim çfarë edukate po jap dhe në fund çfarë dëgjimi po ndodh. Pra ata vëllezër të nderuar, ishte njëri prej dietarëve islam. Këtë njeri, Aliu radiallahu anhu, pra khalifja i 4 i muslimanëve, e zgjodhi si njëri i cili e njifte gjuhën arabe më së miri dhe i tha që ti bësh vokalet e gjuhës arabe. Ti vokalizosh shkronjat. Nuk më i detale kjo se ç'ka karë, por Kresonia ishte një dietar shumë i madh. Një herë prej herëve ky dietar mori fëmijët e vet afër vetes, krahas shumë angazhimeve që i kishte, i mori fëmijët e vet edhe fëmijëve të vet i tha: Kad ahsentu ilejkum sigaran o kibaran, oh bitë mi, unë thot kam punu për juve kur keni qenë të vegjël dhe kur jeni rritën. Besa thot edhe para se me lind, njëri nga fëmijët e vet i tha: o bab, po çka ke punu për neve para se me lindën? Çish ke mujt me na eduku neve para se me lindën? Baba ju tha, unë tha kam punu për juve para se me lind ju, e kam zgjedh një nan për juve që ju të jeni krenar me nanën e juve, e mos të jeni të mposhtur apo kok ullur me nanën e juaj. Pra, njerëzit e mençur për fëmijët e vet pas kanë punuar para se me ju lindë fëmijët e tyne. Për çka? Sepse një nan e mirë i edukon fëmijët sipas edukatës së vet. Baba është i preokupuar, na i dim të gjëra. Pra, ndash fëmia jot më kon i edukum, ti duhesh punosh me to para se të lindin ato e kështu me radhë. E çka i edukojshin ato? Ato vazhdimisht i edukojshin me fjalën bismillah. U mësoshin bismillahin. Por kur asqu prej gjumit ka bon bismillah. Kur ka hongër buk ka bon bismillah. Kur i ka lajt durt ka bo bismillah. Kur është vesh ka bo bismillah. Kur ka dal prej shtëpisë, pa më parasysh ku ka shku, ka thonë me bismillah. Kur ka fillu çdo punë ka thonë bismillah. Pra dhe kur ka ra me flet, ka ra me fjalën bismillah. Pra është çu prej gjumit me bismillah dhe ka ra me flet me bismillah. Ai i cili e fillon ditën me bismillah dhe e mbaron ditën me bismillah, Allahu aty ka me çu bereqet. Pra, bismillah i kanë mësuan, nuk u kanë mësuar gjëra të tjera, çka sot po i shohim dhe po i vërejmi. Pra ata vëllezër të nderuar, kjo çështje është rrezik dhe ne duhet të kemi shumë kujdes, se siç thash pak edhe më herët, se fëmia është prej gjërave të shtrenjta në këtë jetë, se ardhmëria e shoqërisë tonë është ku? Te rinia dhe te fëmijët. E nëse ne nuk punojmë me to, nëse ne nuk investojmë në to, nëse ne nuk i drejtojmë ato, le ta dim se që të kushim minzi se s'po pret, po i shifni vetë se sot çfarë kohë kanë marrën. Pra ata, Lukmani alayhis salam, ki nuk ish pejgamber, se dikush thotë a kon pejgamber, a sa kon pejgamber, s'dihet e ku i di çka. Përfundimi është se nuk ka qenë pejgamber, ka qenë njëri i devotshëm. Po aq i devotshëm ka qenë ky njeri sa çdo herë ka dhënë këshilla. Pra ata i kanë thonë Lukman Hakimi. Çfarë do të thonë kjo? Lukmani i urtë. Pse? Ka ditë urtësia shumë. Saqë njerëzit ja kanë mbulu derën. Derën ja kanë mbulu duke bë kallaballëk edhe duke shku me nguën prej Lukman Hakimit urtësia. Thuhet edhe mbretërit, edhe sundimtarët e asaj kohe kanë shku kanë pritë rend për me marr urtësia prej Lukmanit. Ki nuk u ka shku në për dyrë të mbretërve. Ata kanë orë të ki. Mi po me gjithatë, me ka ketë preokupimin e madh çka e ka pasën, ki ka pas kohë me umor edhe me fëmijët e vetë. Gabim është
ti të mirësh shumë mas biznisit, gabim është ti për shumë të hudhës mas mallit, gabim është hudhës mas punë tjera, a familjen tënde me e lën ti në qiellin e hapur. Gabim është kjo. Kjo është investim i dështuar, se herë do kur ti kemi apo sherrin dhe pasojat këtij investimi. Çfarë më bën? Ti investoje, punoje, krejta bëni, mira mo, edhe fëmijët e tu mos i lënë në mëshirën e qiellit të hapur. Se dikush i mëzis e spret. E çka tha Lukmani birit të vet? Wa idh qala Lukmanu li ibnihi wa huwa ya'idhuhu. Kur Lukmani i tha birit të vet duke e këshilluar. Ja buneje, o biri jam, la tushrik billah. Këshillën e parë që jam mësoj që ai ta adhuron Allahun. Allahut mos të i ban shoq në adhurim. La tushrik billah. Inna shirke le dhulmun adhim. Se me të vërtet shirku ose të adhuruarit e Allahut në diç tjetër është që një zullum i madh. Ja buneje, o birim, innaha in takun mithqala habatin min khardalin fatakun fi sakhratin aw fi samawati aw fi al-ardi yati biha Allah. O birim, s'ka dyshim se edhe nëse ajo vepra peshon sa një kokër e lirit e të jetë e fshehur në rasën e gurit ose të jetë në qej apo në tokë, Allahu do ta sjell atë. Allahu do ta sjell atë. Pse? Sepse Allahu është shumë i butë dhe Allahu është i njohës hollësishëm i zosedit. Pra, këtu Lukmani e la një porosi të madhe. Pra, fëmijët e vet i mësoi se si ata të jenë në rrugën e Allahut Azza wa Jall. Që ata mos të devijojnë, se devijime ka pas edhe atëherë e kështu me radhë. Pa fëmijëve tonë t'u mësojmë pra fjalën bismillah. Fëmijëve tonë t'u mësojmë Zotin. Fëmijëve tonë t'u mësojmë abetaren. Fëmijëve tonë t'u mësojmë tabelën e shumëzimit. Fëmijëve tonë t'u mësojmë landet e shkollës o vëllezër të nderuar. Se ai i cili është i suksesshëm në shkollë, është i suksesshëm edhe në xhami. Ai i cili është ngelafç në xhami, është ngelafç edhe në shkollë. Ose edhe kundërta. E çka më bën? Të mormi o vëllezër, për i zot Zotit këtë dhimbë pe kaj bashkarisht. O vëllezër, le të nalmi pak, mos të hudhmi shumë mas kësaj dunjaje, pra le të punojmë pak edhe me fëmijët e tonë. Çka më shtyri me thonë këtë ligjërat mua? Edhe pse për sot se kam pas plan. Çetër ligjërat kam pas për sot me thonën. Çka më shtyri? Kur po ndëgjoj, nuk po e ceki cëllin qytet në trojet shqiptare. Në trojet shqiptare kjo ndodhi. Një drejtor i një shkollës së mesme po thot kështu. I kemi thot 240 nxënësa në shkollën tonë. Edhe e kemi bën thot një anketë, një test. Edhe kemi vërejtë se afër 100 nxënësave të shkollës së mesme, jo të fillorës, shkollës mesme, nuk po din shkrim dhe lexim. Nuk po din shkrim dhe lexim. Thash në veti, la ilaha illallah. E ai shka s'di shkrim dhe lexim, e ku do të shkon bre? Cëllën shkollë bre do të shkon ai? Cëllën xhami bre do të shkon ai? Ka do të orientohet bre ai fëmijë i cili nuk din shkrim dhe lexim? Nëse i referohemi statistikës, dikun 40% po na den që nuk din shkrim dhe lexim. A knena krenohet, unë e kam mbaru shkollën e mesme, unë e kam kry fakultetin, unë e kam jam bo hoxh, unë jam bo kia po jam bo aj. O vëllezër të nderuar, pasha Allahun, mësuesit nuk i kanë fajet, arsimtarët nuk i kanë fajet, profesorët nuk i kanë fajet. Fajet i kemi edhe ne si baballar, se njëherë nuk ulmë me punu me fëmijët e tonë, duke u dhënë mas biznisit, mas shoqërisë të kotë, mas muhabeteve të kota, mas sporteve të kota, a fëmija jona që e ka morën një shoqëria që janë në internet apo në kafe apo diku, edhe nesër mësuesi i shkret duhet m'ia dhon një notë, se patjetër ka m'ia dhon një notë, dhunë zguzon me bo se e ka ndalu me dhunë me bo, edhe fëmija kur ta shohmi nesër po del i devijuar. Vëllezër të nderuar, kjo është një katastrofë, kjo është një dhimbje që me thonë drejtori i shkollës se afër 100 nxënës të mesme, jo fillore, me thonën që me të vërtet
afër 100 nxënësave kemi çka nuk po din shkrim e as lexim. Ai bile kish bën apel te shkollat fillore, thot shtrëngoni, thot pak, thot mësonjeni, thot mësimin, thot edhe leximin. Unë them, jo, s'ka faj mësuesi edhe arsimtari. Nuk i kanë fajet ato dy. Se profesori më jo se jo. Fajet i ka baba dhe nana. Se baba dhe nana kanë marrën qëra gajle kanë ato. Nana duke i përcjell serialet e lloj-llojta të botës, baba të i përcjell politikat e kota të botës, ndërsa fëmia dje po rritet s'po din shkrim dhe lexim. Tani mas se çaj na konkuron politika që mos thojmë bëhet kryetar komune apo bëhet në runa zot një deputet, mos thonë në runa zot bëhet edhe një ministër që. Mos thonë. E tani çifti çatina na bën patriota, na bën fetar, po besa na bën edhe trima. Une jam filoni. Kush je mër filan? Hajde mormi për pilomi vetëm 2 fjali, gjuhën shqipe, gramatik. Unë ati për i jam një dhash ka të dënë vec. Qëto patriota për na bën neve? Ka koha e patriotizmit, i pam patriotët. I pam ato që ka ngritin flamura, edhe ato, pe dini ku e kam fjallën. I pam, patëm rastin mi tregu vetën. Sot nuk është koha mu tregu trim, as mu tregu patriot, se i dim patriotët me bateria, krejt i dim. Vata e kanë vetëm një lloj preteksi për me arrit të qëllimet e veta me këtë patriotizëm. Morën ngelafshat e këshi, sa që i pata thonë njëherë një drejtorit, për filonin dhe fistekin, pasha Allahun thash, bije bajnë Allahun azza wa jall, bije bajnë Allahun, mërë në thash arkivin e juaja që, këshyrne, nëse i ka dhe vetëm një tresh, prej klasës parë, tej klasës 8, vetëm një tresh nëse e ka thash, unë thash jepsh ka duni, që e njoh thash personalisht. Sot, a i ngrit mu e tregot mu i patriot, më tregot trim, tregot i pasën, tregot shton. Thash në vetën një dit, ka ardhë koha, që shka thonë Muhammedi sallallahu alaihi wasallam. Qka është aje kohë? Është atë koha e ruvejbidëve. Kush janë ruvejbidët? Ruvejbidët janë thot njerëzit e këshi kërë marrin dhe udheqin prin para njerëzit e mirë. O lezët të nderuar, para se të ndahemi, edhe njëherë bëjnë apel që me fëmijët e tonë të nalmi dhe të punojmë pak ma shumë. Punoni pak ma shumë me fëmijët e juaj, në 2 kandet, në kandin fetar, po edhe në kandin e arsimimit në shkollë. Se thash, qaj shka është i arsimuar në shkollë, është i edukuar edhe qëton. Qaj shka është i edukuar qëton, është i edukuar edhe atje. Këto janë 2 gjëra shka nuk ndahen njëna me tjetërën. Janë sikur se 2 sit e ballit. Nuk ndahen njëni prej tjetërit. Kështu që duhet ne ka kondi i fetar si hoxhallar të punojmë pak më shumë, po ju si baballar të punoni më shumë, po ashtu edhe vëllezërit e tonë çka i kemi në arsim atje ne. Edhe ato të punojnë më shumë. Edhe këtë rini, këtë shoqëri, pak ta ngritmi nivelin e tyne, se jemi para një katastrofës të madhe. Mos i mini këto fjalë vetëm si lloj tingulli apo lloj muzike pi hoxhës, hajde më shpejt hoxha bitise se edhe ka me shku atje, ka me shku këtu, por merrni këshilla me seriozitet, sepse ditët po kalojnë, nesër që të fëmijë kanë me na qurtuan se ne nuk kem të aftë fëmijët e tonë me i mësuan ati ku don Allah dhe ati ku don pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Lus Allahun azza wa jall me emrat e tij të bukura dhe cilësitë e tij të larta që Allahu azza wa jall neve pikësparit të na vëdison. Fëmijët e tonë Allahu azza wa jall të i ruan nga çdo e keqe. Fëmijët e tonë të i edukojmë o vëllezër të nderuar. Fëmijët e tonë t'ua mësojmë fejen, t'ua mësojmë më shkollën, t'ua mësojmë mësimin, t'ua mësojmë që ata të kenë përdore më shumë librin se sa telefonin, që të përparojnë me libër se telefoni nuk që me përparu. Telefoni është një biznis, ka dikush që e ka shpik për intereset e veta, ato programe dhe ato lojna i ka shpik dikush për bizniset e veta. Ne mos jemi lënë djegse e tyne, por le të jemi ne çka e shfrytëzojmë kohën, sepse koha është sikur shpata, nëse nuk e pret, ajo ty të pret. Allahu dhash bereqet në juve, Allahu dhash bereqet në neve, Allahu dhash bereqet në fëmijët e tonë. I madhi Zot na ruaj gjithëve në këtë botë dhe në ahiret. Wa aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu min kulli dhanbin innahu al-ghafurur rahim. Walhamdulillahi rabbil alamin.